E vërteta është se në bot kemi një konflikt të madh, të gjithë shqiptarët duhet ta kuptojnë, që ky konflikt nuk është në thelb ndërmjet vetëm Ukrainës dhe Rusisë, por kemi një konflikt të madh, të pashmangshëm, të paevitueshëm, që do të ndodhë shumë shpejt, ndoshta dhe brënda këti viti, për plasje e pashmangshme, ndërmjet SBA-ve dhe Kinës, se kjo bot nuk mban shumë gjela, dhe do të vendoset se kush do drejtoj botën. Bota në këtë moment që ne po bëjmë këtë emision bashk, është pa bord drejtues. Bota në këtë moment që ne po bëjmë këtë emision, është pa drejtori, është pa antar të bordit drejtues. Pra, bota është në kaosin që është, për arsye se ajo sot është pa drejtori, është pra, pa bord drejtues. Lufta, agresioni rus ndaj Ukrainës, ju e shihni si... është pjesë e një përplasje më të madhe. Është po, e përdor Kina Rusin pikërisht për të krijuar këtë përplasjen e madhe mes dy kampeve, apo pa jo? Pa diskutim. Amerika, dhe për të shpërfaqur, le të themi... Amerika dhe Kina nuk do të përplasen drejt për s'drejti, sepse shkojmë një përplasje të fort, nukleare, që mund tjetë me pasoja fatale. Por kjo përplasje do të ndodhë një ditë. Pse? Amerikanët e duan Kinën në tryez, që të ulet dhe të merret vesh me ta. Kina tashmë u thot Amerikanve, unë nuk dua tani të ulem me ju. Do ulem kur të them unë. Nuk është ky momenti për të ulur. Dhe deri në momentin që të vi koha kur këta të ulen dy kaposhat e mëdhej të botës, do të kemi këto përplasje që janë në Ukrainë apo në zonat të tjera të botës, ku se cili nga lojtarët e mëdhej është tashmë duke marrë lojtarë të ri tek ana e tij, kampit të tij gjeopolitik, po krijojnë informacionet, se cili. Duke luajtur, pra se cili po ruan aleatët e vjetër dhe po përpiqet që t'i shkul palës tjetër aleat dhe t'ja marrë nga ana e vetë.